frytëzimi i dollapeve në shkolla është vlerësuar si një projekt shumë i domosdoshëm për nxënësit e posaçërisht për filloresët. Por jo të gjithë dollapet po shfrytëzohen njëjtë. Në shkollën Selman Riza dollapet janë duke u shfrytëzuar pjesërisht. Drejtori i këtij institucioni Gjok Osmani deklaron se në shkollë cikli i ulët është i pajisur me dollap dhe janë funksional, ndërsa cikli i lart pjesërisht. Të gjitha klasat janë të pajisur me dollapa, të cilët e frekuentojnë nxënësat e klasëve 1-5, ndërsa për ciklin e lartë 6-9 pjesërisht janë disa dollapa që i shfrytëzojnë zakonisht disa lëndë dhe janë kabinete të cilët në varësisht për nevojave të tyre i lajnë edhe pajisjet në për kabineteve të sistemës fush. E cikli lartë është i pajisur me dollapa? Cikli lartë nuk i ka të gjithë dollapat, nuk kanë gjithë nxënësa dollap personal. Ndërkaq drejtori i shkollës Zekria Regja Pleurat Rudi thotë që edhe cikli i ulët edhe i lartë janë të pajisur me dollap dhe janë funksional, por ai thekson disa nga problemet që sjellin nxënësit gjatë përdorimit të dollapeve. Dollapat në objekt në shkollën Zekria Regja janë në të dy nivelet, nivelin e parë dhe nivelin e dytë, edhe në të dy nivelet po përdoren dhe janë funksional. Po një shqetësim që po na po vrejmë, sidomos te niveli i dytë te klasa 6-9, ka një numër jashtëzakonisht të madh të nxënësve të cilët komplet librat po i lojnë dollap, domethënë nuk marrin libra me veti në shtëpi, ka mundësi që rrallë herë i marrin edhe çantat e zbrazta krejt me veti, vetëm që mos i bartin librat ose fletoret e tyre. Kjo po na sjell një shqetësim jashtëzakonisht të madh te trupi arsimor, për të vetëm në arsye se po vijnë pa detyrat realizuara dhe njëkohësisht po vijnë edhe pa përgatitur për orën mësimore. Mjekët dhe fizioterapistët rekomandojnë që fëmijët të mbajnë jo më shumë se 10% të peshës së tyre trupore në çantat e tyre. Mbajtja një çante të rëndë e ndryshon mënyrën se si ecin fëmijët dhe i vë ata në rrezik të rrezimit, veçanërisht në shkollë ose vende të tjera ku një çantë shpine e nxjerr jashtë ekuilibrin e një nxënësi. Andaj mjekët rekomandojnë që të mos rëndohen çantat e shkollës dhe të përdoren dollapat shkollore.